Ministri Bushati dërgon presidentit dosjen e tret me informacione të detajuara mbi kufirin detar me Greqinë, Meta pritet t'i jap autorizimin për negociatat. Monika Kryemadhi sqaron flirtin e fundit me PS-n në parlament për betingun e policisë, LSI mbetet në opozit, por do të bashkëpunojë për funksionimin e shtetit. PD mbledh sot kryesin për t'i hapur rrugë procesit të zgjedhjeve në parti dhe ndryshimeve në statut. Lulzim Basha pritet përballet edhe me kritikët e tij. Ushtria ndan ndihma në familjet e bllokuara nga uji dhe evakuon personat me probleme shëndetësore në Shkodër. Përmbytje edhe në fushën e Torovitës në Lezhë. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Presidenti Meta ka anëduar dosjen e tretë të dërguar nga Ministri i Jashtëm Ditmir Bushati për negociatat me Greqinë. Materiali voluminos përmban të gjitha të dhënat e kërkuara pak ditë më parë nga kreu i shtetit, sikush për dhënien e autorizimit. Tashmë pritet vendimi i presidentit, i cili një ditë më parë zhvilloi dhe një takim kok më kok me kryeministrin Rama, pikërisht për çështjen e kufirit detar. Ditmir Bushati ka dorëzuar pas ditën e së mërkurës të tretën shkresë në presidencë për marrjen e autorizimit për negociatat me Greqinë. Pas kërkesës së mbërritur nga kreu i shtetit për informacione më të detajuara lidhur me 7 pika, të cilat theksohen se janë të domosdoshme për të dhënë autorizimin, Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme për më shumë se një javë ka punuar me orë të zgjatura për të plotësuar të gjitha të dhënat e kërkuara nga presidenti Meta. Vizion Plus ka mësuar se këtë herë materialet e mbërritura nga Ministria e Jashtme janë shumë më shumë voluminoze se 2 herët e para, ku nga verifikimet paraprake rezulton se janë plotësuar të gjitha shqetësimet që kishte ngritur presidenti Meta. Ndërsa mbeten vetëm disa detaje për të saksuar, por që me shumë gjasa kjo nuk do të ndodhë me anë të një letre tjetër, por nëpërmjet një takimi që kreu i shtetit do të ketë në ditën e vijim me ministrin Bushati. Por a do ta jap tashmë Ilir Meta autorizimin për plot fuqi që të nisi negociatat me Greqinë? Kësaj pyetje kreu i shtetit do t'i përgjigjet sonte në mbrëmje në Real Story përballë gazetarit Sokol Balla. Jam vija e fuqe e detyrueshme për zbatim. Monika Kryemadhi mohon të ketë një afrim me socialistët dhe braktisjet të frontit opozitar. LSI sipas saj nuk bashkoi votat me PS-n për vetingun e policisë, por thjesht realizoi një bashkëpunim parlamentar. Madje Kryemadhi thekson se kjo frym mund të vijojë edhe në raste të tjera që shërbejnë funksionimit të shtetit. Ndryshe nga aleatët opozitar të Partisë Demokratike, LSI votoi pro ligjit për vetingun në policinë e shtetit. Por kryetarja Monika Kryemadhi nuk e quan bashkim votash me socialistët. Pranimi i propozimeve nga ana e majorancës bëri që deputetët e LSI-s në opozit të jepnin votën pro ligjit. Unë nuk do ta quaja bashkim votash, do ta quaja ose do ta cilësoja një bashkëpunim parlamentar. E them këtë sepse prej disa muajsh dhe prej një kohë mjaft të gjatë, jo vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, por gjithë klasa politike shqiptare, gjithë opinioni publik kanë vendosur në qendër të sulmeve policinë shqiptare. Dhe kjo ka ardhur si rezultat i shumë ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur. Kjo qoftë edhe për kanabizimin e vendit, qoftë për rritjen e kriminalitetit, qoftë për funksionimin në mënyrë të organizuar të strukturave kriminale të organizuara. LSI-ja e ka thënë që gjithmonë votat tona për sa i përket funksionimit të shtetit, për sa i përket funksionimit që të çdo institucioni që të jetë në shërbim të qytetarëve, nuk kanë për të munguar asnjëherë. Kryemadhi sqaron se para votimit ka pasur kontakte me zyrtarëve të LSI-s dhe Partisë Demokratike për të bërë të qartë qëndrimin politik që do të mbajë në seancë. Zoti Vasili ka pasur kontaktet me kryetarin e grupit Partisë Demokratike, por më pas kanë shkuar drejt abstenimit, se më shumë ka të bëjë me çështje teknike se sa ka të bëjë me çështjen politike kjo, sepse dhe vetë Partia Demokratike ka qenë një nga kritikuesit kryesor të policisë shtetit dhe jam e bindur që as ata nuk janë kundër vetingut dhe funksionimit dhe pastrimit të policisë shtetit. Pas zgjedhjeve politike, LSI u pozicionuar qartë në opozit, krah Partisë Demokratike. Kur mbetet pak më shumë se një vit nga zgjedhjet lokale, që konsiderohen si testi i parë politik për bashkëpunimin e opozitës, Kryemadhi thotë se gjithçka do diskutohet në kohën e duhur. Ne me Partinë Demokratike jemi në një front opozitar, për sa i përket në luftë kundër krimit organizuar dhe dekriminalizimit, po themi të qeverisë edhe të politikës shqiptare. Mendoj që sigurisht hapat e tjerë do të jenë hap pas hapi dhe do të jenë
të gjitha bashkë, sepse nuk është vetëm Lëvizja Socialiste për Integrim, ka dhe shumë faktorë të tjerë, ka dhe shumë parti të tjera politike. Ndërkohë javën e ardhshme LSI do të mbledhë strukturat e partisë për të nisur punën për përgatitjen e kandidaturave për pushtetin vendor. Në orën 17, Kryesia e Partisë Demokratike do të mblidhet në Seli për të nisur procesin e zgjedhjeve në parti, tashmë që analiza e humbjes në 25 qershor ka përfunduar. Vendimi i parë që do të marrë Kryesia është caktimi i datës për thirrjen e forumit më të lartë demokrat që është Kuvendi. Gjithashtu Kryesia do të vendosë edhe për grupin e punës që do të punojë për ndryshimet në statutin e partisë, për të cilin prej kohësh janë depozituar propozime nga kritikët e Bashës. Por kjo nuk pritet të jetë një mbledhje e lehtë për kreun e PD-s Lulzim Basha, edhe pse pjesa dërmuese e kritikëve të tij nuk janë më pjesë e forumeve drejtuese, në kryesi ende ka disa figura të rëndësishme nga grupi kundërshtar, siç është Arbeni Mami. Mësohet se grupi i kritikëve do të përqendrohet tek analiza që kanë bërë degët për humbjen, duke kërkuar transparencë mbi shkaqet që sipas demokratëve kanë çuar në rezultatin e opozitës. Hera e fundit që Basha ka thirrur kryesin ka qenë muaj shtator, kur u vendos fillimi i analizës për zgjedhjet e 25 qershorit. Socialistët i kërkojnë sërish Partisë Demokratike të japë sqarime mbi kontratat e saj të lobimit dhe implikimin e rusëve në financimin e tyre. Sipas mazhorancës, Basha ka përfituar nga ky lobim, ndaj duhet të tregojë se ku i gjeti parat. Kjo nuk është nga ato çuditë që zgjasin 3 ditë. Gjëra për cilat Lulzim Basha dhe Partia Demokratike bëjnë shurdhin dhe qorrin teksa ekspozojnë si gjethe fiku çarçafët e tyre të pistë kundër Edi Ramës, qeverisë dhe vetë Shqipërisë. Këtu kemi të bëjmë me një krim politik, financiar dhe mos e dhënë zoti edhe kombëtar, për të cilën Lulzim Basha duhet të përgjigjet, pa u fshehur pas çarçafëve të zgaravitur me overdozën e baltës të një opozite pa kokë, pa këmbë, pa program, pa ide, pa gjë prej gjëje, përveç urrëties, mllefit dhe dëshpërimit. Lulzim Basha duhet të thotë ku u gjendën ato para që u paguan në emër të Partisë Demokratike. Pse ato para kaluan nga kanali i errët i një shoqërie guack. Fshati Obot në Shkodër është më i prekur nga përmbytjet, banorët nuk kanë pranuar të lënë shtëpitë e tyre pavarësisht përkesimit të situatës, ndërsa forcat e ushtrisë kanë nisur shpërndarjen e pakove me ndihma. Të bllokuar nga uji dhe pa ushqime. Kjo është situata në të cilën ndodhen rreth 200 familje në fshatin Obot të Shkodrës. Prej 4 ditësh forcat armatosura janë në terren duke ndihmuar banorët të cilët nuk kanë pranuar të largohen nga frika se mund t'u grabiten banesat. Ndërkohë në fshatin Dajç, ushtria shpërndau 420 pako me ndihma ushqimore për banorët. Mbi 1000 hektar tokë është në ujë, ndërkohë që prurjet e lumit Drin janë rritur shumë. Ndërsa ujësiellsi në Oblik ka dalë jashtë funksioni duke mos furnizuar me ujë të pijshëm 800 banorë. Vërshimi i ujit ka dëmtuar rëndet dhe të mbjellat. Si pasojë e pranisë së ujit në njësinë administrative Guri i Zi ka patur edhe rrëshqitje të tokës. Fusha e Torovicës në Lezhë është përmbytur thuajse krejtësisht. Mijëra banor po përballen me vërshimin e ujit në tokat e tyre pasi hidrovori nuk punon. Rreshtet ndërkohë kanë shkatruar edhe më shumë rrugën që lidh këtë zonë me qytetin e Lezhës. Kjo është pamja që të ofron fusha e Torovicës. Të paktën 300 hektar të mbjella me kultura të ndryshme bujqësore janë në pushtetin e ujit. Autoritetet thonë se fryrja e lumit Drin ka ngadalësuar evadimin e ujrave. Nga ana tjetër, banorët apelojnë për ndërhyrje pasi kjo situatë paraqitet vit pas viti. Rreth 600 hektar tokë në njësinë administrative Balltre në Lezhë janë në ujë. Dëmet më të mëdha janë në Torovicë. Përballë kësaj situate, fermerët duket se janë të dorëzuar. Fatmir Pasha është një nga banorët e zonës. Ai tregon se përmbytjet ndryshe nga vite më parë sot janë kritike. Çfarë ka dëmtuar më shumë? Ja, për shembull, shiko parcelën tente me ujë. Atëherë si? Ai si shkakton për njerëzit e shkakton për këdo realisht. Gjatë vitit mund të ketë 3-4 herë gjatë dimnit kështu edhe më shumë. Detyrimisht të mytet se këtu i thon shtrati i liçenit. Shtratin e liçenit vazhdimisht është myt. Specialistët thonë se fusha e Torovicës ka pësuar ndryshime si pasojë e përbërjes së tokës që prej vitit 1971 kur është ndërtuar hidrovori. Kjo gjendje ka nxjerrë jashtë funksionit atë, pasi nuk tërheq dot ujë.
Zgjidhja vetme mbetet ndërtimi i një hidrovori të ri, kostoja e të cilit sipas projektit të hartuar shkon në rreth 3.5 milion euro. Duke pas një kapacitet caktuar të re, me gjithë angazhimin tonë maksimal, pa ndërprej asnjëherë punën, është krijuar një situatë e tillë që realisht sot në tetën e Kakarriqit mendojmë që pullon me hidrovorin Balldaret, mendojmë që të jenë 4-500 hektar punë. Kjo ka ndikuar dhe na ka detyruar ne që të hartojmë një projekt dhe një preventiv për një hidrovor shtesë që të thithi në kuota më të ulta, rreth 2 metra, që ta përballojmë dhe ta bëjmë përsëri këtë tokë produktive siç ka qenë. Bashkia e Lezhës sqaron se janë hapur një pjesë e mirë e kanaleve të dyta dhe të treta, rreth 110 km linear, gjë e cila sipas specialistëve ka frenuar disi përmbytjet masive. Fermerët në këtë zonë, krahas përmbytjeve, duhet të përballen edhe me problemet në infrastrukturën rrugore. Segmenti që lidh zonën me rreth 5.000 banor me Lezhën është i shkatruar tërësisht. 15 familje të fshatit Turbush në Gjirokastër janë detyruar të braktisnin shtëpit pasi rrezikohen nga shkëmbi, ndërkohë shirat kanë shkaktuar dëme të mëdha edhe në disa segmente rrugore në qarkun e Dibrës. Fshati Turbush në Gjirokastër rrezikohet të goditet nga ky shkëmb. Kjo pasi kodra ka pësuar rrëshqitje masive. Bëhet fjalë për 15 shtëpi që rrezikohen, ndërsa banorët janë alarmuar dhe kanë njoftuar menjëherë bashkinë. Kemi pas shqetësim prej kohësh dhe e kemi ngritur zërin, por nuk kemi arritur të konkludojmë për ta thërmuar si shkëmb sepse rrezikohen. Siç e shikoni edhe vetë, nuk është më larg se 100 metra nga shtëpia e krejt e fshatit Turbush. Masivi goxha i madh që rrezikon mbi 7-8 shtëpi të fshatit. Dhe mbi vetë në atë vend që ai ka rrshitur, ne kemi një shkëmb që na rrezikon. Edhe frikën e kanë, se moshë 3 janë, të themi aty që është. Asnjë nuk e di e nuk jep garanci se sa edhe kur mund të rrëshqas vendi. Kryetaria e bashkisë Zamira Rami ka siguruar se shumë shpejt do të ndërhyet për të shkatruar shkëmbin, që prej mbrëmjes së të mërkurës banorët janë strehuar tek të afërmit. Ndërkohë rreshjet e shirave kanë shkaktuar dëme në disa rrugë, duke vështirësuar qarkullimin. Aksi Peshkopi Kukës është dëmtuar në 3 segmente si pasojë e rrëshqitjes. Dëmtimin më të madh e ka pësuar në afërsi të përrojit të Veleshicës. Një grup i Ministrisë Mbrojtjes ka inspektuar në terren segmentin dhe i ka kërkuar autoritetit rrugor të ndërhyjë. Rruga Trebish-Dogan, Maqedoni është bllokuar prej 2 ditësh si pasojë e shëmbjes së një masivi dheu, ndërsa në njësinë administrative të Zerqanit në Bulqiz është shembur një rrugë dhe është dëmtuar një banesë. Për pasojë familja është evakuar nga shtabi i emergjencave civile të qarku Dibër. Ndërkohë probleme nga rrëshqitjet ka pasur edhe në fshatin Cerrunj të Elbasanit. Komisioni i pavarur i kualifikimit ka zbardhur vendimin për ndërprerjen e procesit të vettingut për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla, i cili nuk mund të punojë në sistemin e drejtësisë për 15 vitet e ardhshme. Ajo që bie në sy është se trupa gjykuese nuk sqaron asgjë për dokumentacionin e mbledhur gjatë 3 muajve që u zhvillua vettingu. Në dokumentin prej 5 faqesh nuk thuhet nëse janë gjetur apo jo shkelje të ligjit nga ish kreu i organit akuzës dhe nëse do t'i drejtohen prokurorisë për hetime të mëtejshme nëse janë konstatuar shkelje. Vendimi sqaron vetëm se, në bazë të arsyetimit të gjykatës kushtetuese, në momentin e dorëheqjes procesi vettingut për Adriatik Llallën ndërpritet ish prokurori përgjithshëm Llalla dha dorëheqjen nga e drejta që jep ligji për t'u emëruar në gjykatën e apelit në 12 shkurt. Vetëm 3 ditë më vonë, Departamenti Amerikan i Shtetit publikoi vendimin për t'i refuzuar hyrjen në SBA, Adriatik Llallës dhe familjes së tij. Ndërkohë gjykata administrative rrëzoi padinë e Rovena Gashit ndaj kryeprokurores së përkohshme Arta Marku. Gashi pretendon se lërimi i saj nga detyra si drejtoresh e marrëdhënieve me jashtë në prokurorinë e përgjithshme ishte antikushtetues dhe i padrejtë. Por pasi ka dëgjuar palët, gjykata i ka dhënë të drejtë kryeprokurores. Në vendim shpjegohet se lërimi nga detyra e Rovena Gashit është i lishëm, pasi ky është një urdhër i prokurorit në institucionin e akuzës. 8 marsi kalon në Tiranë me një protest modeste të shoqërisë civile, por mira, gra dhe vajza të tjera e kalojnë në festën mes luleve dhe ambienteve të argëtimit. Mungesa e liberalizimit të vizave detyron kosovarët të shkojnë në Europë edhe me anije, policia italiane bllokon 10 klandestinë të nisur nga Turqia.
Dita e gruas është shënuar në mënyra të ndryshme në kryeqytet. Shoqëria civile organizoi një marshim protest duke apeluar për më shumë të drejta. Ndërsa në anën tjetër në rrugë dhe ambiente të tjera publike është ndjer atmosfera e festës. Gra e vajza marshojnë në Tiranë për më shumë të drejta, barazi dhe kundër dhunës. Në ditën ndërkombëtare të gruas, shoqëria civile ka zhvilluar një tubim kushtuar grave dhe vajzave. Marshimi nisi nga sheshi Skënderbej. Me pankarta në duar, përfaqësues të organizatave në mbrojtje të grave kanë bërë apel për respektimin e të drejtave, barazi gjinore dhe ndaljen e diskriminimit. Kjo ditë duhet të jetë fest apo protest. Le të festojmë 364 ditë dhe sot le të ngrem zërin për të drejtat e grave. Pikërisht duke ndërgjegjësuar, edukuar dhe fuqizuar gratë dhe mbar shoqërinë, do të kemi më pak martesa të hershme, do të kemi më pak dhunë dhe do të kemi femra më të fuqishme. Protestuesit janë dalur disa minuta para godinës së qeverisë e më pas tek institucioni i presidentit. Por më shumë se sa një ditë proteste, 8 marsi në Shqipëri njeh si festa e nënës. Në rrugë, bare dhe restorante ndjej atmosfera e kësaj dite, ndërsa dyqanet e luleve arritën rekord shitjesh, ku më së shumti burrat blinin për nënat dhe gratë. Një ndër vitet që është blerë më shumë lule për nënat dhe mësuesat. Janë përgatitur mbi 800 buqetat. Vetëm sot? Ne kemi nejtë mbrëm gjithë natën duke përgatit buqetat. 800 deri në 1000 kanë qenë të dyja ditët, 7 edhe 8. Ndërsa Bashkia e Tiranës vendosi që gratë për 8 mars të udhtojnë falas në të gjitha linjat e transportit publik. Ministra e Drejtësisë Tilda Gjonaj dhe disa deputete zgjodhen të kalojnë 8 mars në burgun e grave në Tiranë. Në këtë vend vuajnë dënimin dhe janë në paraburgim rreth 100 gra dhe vajza. Tani unë kërkoj drejtësinë time. Ky është 8 marsi i dytë që Erfane Dyrimishi e kalon në burg. Është 60 vjeç. U dënua sepse në shtëpi u gjet lëndë narkotike. Sot, nga burgu i grave, ajo thot se gjykatat nuk vendosën drejtësi. Unë kam patur qerargji në shtëpi, atë ditë kam futur qerargji, unë kisha 3 ditë para, ai ka qenë një përdorus, po unë afrima se kam ndihmuar, kam 23 vjet në Durrës që e ndihmoj atë familje, e të gjitha kur erdhi puna unë futa brenda një gjë e kompletuar rreth një kursi. Më kishe futur në një kovë që unë kisha sapula, një 2 kg 113 gram, nuk e di. 60 vjeçaria tregon se 13 muaj që ka kaluar deri tani në burg e kanë dëmtuar shumë për shkak se ajo vuan edhe nga diabeti. Bëj thirrje shtetit, kryetarit parlamentit, kryeministrit, presidentit, që për gratë që janë pa drejtësisht në burg, t'u japi një amnisti, t'u bëj një favor për ato që u takon. Për ato që u takon, ne nuk mund t'i themi ta marri një që ka bërë një diçka më të rëndë se ato që janë. Se unë këtu kam parë gra që janë futur brenda shumë gjëra të pa qarta, në rinkot. Por sot në burg ishte edhe ministre e drejtësisë dhe deputetë të tjerë të parlamentit. Si ministre drejtësie, po ashtu si grua, po ashtu si dhe nën, do t'isha e lumtur që të mos shihja asnjë vajzë dhe asnjë grua sot këtu. Nga ana tjetër jemi duke punuar për të kompletuar bazën ligjore lidhur me programet e punësimit, me qëllim që të keni mundësi nesër të punoni, të pagueni dhe të nderoni jo vetëm veten tuaj, por njëkohësisht edhe të ndihmoni familjarët tuaj. Disa gra dhe vajza kanë kapuç mbi kokë dhe kjo jo për faktin se është ftohtë. Disa të tjera kanë frikë të ngrenë edhe syt kur japin dorën. Pavarësisht se ju vuani një dënim. Të drejta apo jo, kjo është çështje drejtësisë. Mbajeni gjithmonë kokën lart. Ju për çka keni bërë vuani dënimin, por dinjitetin nuk mund t'ju ul askërkush. Në burgun 325 vuajnë dënimin dhe janë në paraburgim rreth 100 femra. Në ditën ndërkombëtare të gruas, Kryebashkiaku i Tiranës bëri një urim special. Erion Velia i falenderoi të gjitha gratë dhe vajzat për kontributin që japin për qytetin, duke i konsideruar ato si modele të sakrificës. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, uroi të gjithë gratë dhe vajzat, duke u shprehur atyre mirënjohjen për sakrificën dhe për kushtimin për qytetin. Apeli më i madh është për ne burrat dhe djemt që të jenë më zotrinj, që të jenë më të barabartë, që të kuptojnë që pjesën më të madhe të sakrificës, po dhe të mundit, duke filluar nga shtëpia deri tek qyteti,
e bëjnë gratë dhe vajzat e qytetit tonë, edhe më vjen mirë që në një gest vogël simbolik, gjithë transporti publik ka qenë falas sot në Tiranë. Kryetari i Bashkisë deklaroi se Tirana është në krye të emancipimit dhe të përfaqësimit në jetën publike të grave. Ne ende duhet luftojmë për pagat barabarta, për të njëjtën punë si për burrat, si për gratë. Ne ende duhet luftojmë për më shumë pjesëmarrje. Fakti që Tirana është një histori suksesi nuk do thotë që e gjithë Shqipëria dhe të gjitha bashkitë aplikojnë të njëjtat kuota dhe të njëjtën angazhim. Ndaj dhe më vjen mirë që sot si Tiranë jemi në avangard të emancipimit. Këtë 8 mars, nismës së Bashkisë së Tiranës për të mbjellë pemë, ju bashkuan edhe një grup i nënave me fëmijë autik. Shoqata e bashkive shikon me dyshim zbatimin e taksës së banesës, mungesa e një regjistri të plotë të pronave do sjellë probleme me caktimin dhe vjeljen e këtij detyrimi. Një ditë pasi Këshilli i Ministrave miratoi metodologjin për taksën e pronës, shoqata e bashkive deklaron se qeveria është nxituar në përcaktimin e këtij tatimi, por aq kosa nuk ka ende një regjistër të pronave. Kreu i shoqatës së bashkive, Agron Haxhimali, në një intervistë për Vizion Plus, thotë se njësitë vendore do të hasin në shumë pikpyetje dhe paqartësi për rrjedhoj zbatimi këtij tatimi, do të sjellë kaos për qytetarët. Ne e konsiderojmë vërtet tranzitore, konsiderojmë shumë sfidë për bashkitë, të cilët do ndeshen me paqartësi shumë të mëdha në zbatim, do ndeshen do kenë konflikte të ashpra me qytetarët apo me bizneset. Sa kohë nuk kemi një database të qartë të pronave, sa kohë nuk kemi të dhëna për secilën pronë, qoftë objekt privat apo publik, qoftë banimi apo jo banimi, atëherë mendoj që kjo është pak e nxituar. Duke analizuar metodologjinë, shoqata e bashkive thotë se qeveria nuk ka marrë në konsiderat propozimet që ja ka bërë. Taksa e re sipasaj do ta bëjë edhe më të shtrenjtë parkimin në qytete, ndërsa banorëve në fshatra do të rriten ndjeshëm kostot. Objektet që përdoren për mbashtrimin e baktive, apo ato që në gjuhën popullore në zonat rurale apo për fshatarët quhen kasollet e baktive, që sigurisht ato mund të jenë objekte, mos trajtohen me 70% të vlerës objektit të banimit të cilët përdor fshatari aty ku banon, është shumë e madhe. Tu garazhet dhe bodrumet trajtohen me 70% të vlerës pasurisë objekt banimi. Nga 1 prilli do të nisë zbatimin taksa re e banesës, e cila do të paguhet në bazë të vlerës së pronës. Ndonse është thënë se agjenti që do të mbledh këtë taksë do të jetë kompania e energjisë OSHE, vendimi zyrtar ende nuk është marrë për shkak edhe të dilemave që shoqërojnë këtë politikë të re fiskale. Për herë të parë, policia italiane bllokon ujërat e saj klandestin nga Kosova, ata u zbuluan në një anije bashkë me migrantët tjerë kurd. Autoritetet dyshojnë se trafikantët e kishin organizuar kalimin me anije përmes Turqisë. Të paktën 48 imigrantë kosovar dhe kurd mes tyre gra dhe fëmijë janë kapur nga policia italiane në Brindisi, në tentativë për të kaluar në mënyrë të paligjshme drejt vendeve europiane. Operacioni Temis 2018 u zhvillua mbrëmjen e së martës nga Guardia di Finanza në bashkëpunim me Frontex dhe Qendrën Ndërkombëtare të Koordinimit. Sipas njoftimit të Guardia di Finanza, autoritetet detare spikatën anijen e cila lundronte në det të hapur rreth orës 2:30 të mëngjesit të së mërkurës. Pas kontrollit të anijes rreth 15 metra të gjatë, e cila mbante flamurin gjerman Nordster, u zbulua se aty ndodheshin 48 klandestin të kombësisë kosovare dhe kurde, mes tyre 6 gra dhe 12 fëmijë. Dyshohet se anija është nisur nga Turqia. Policia italiane ka vënë në pranga 2 shtetas ukrainas e një rus, të cilët dyshohet se janë organizatorët e dërgimit të emigrantëve në mënyrë të paligjshme drejt brigjeve të Italisë. Kjo është hera e parë që shtetas nga Kosova tentojnë të lëvizin drejt BE-s në mënyrë të paligjshme me anije. Kjo shton dyshimet se një gjë e tillë vjen për shkak se Kosova nuk ka fituar ende liberalizimin e vizave, duke detyruar qytetarët e saj të gjejnë rrugë alternative për të hyrë në vendet e Unionit. Vetëvendosin nuk e fsheu zhgënjimin për largimin e Shpend Ahmetit nga radhët e saj. Lëvizja e quajti dorëheqjen një akt që shkon në favor të atyre që punuan kundër partisë me synimin për çarjen e saj. Përçarja mes anëtarëve të lëvizjes vetëvendosi është thelluar edhe mëtej, pas largimit të disa prej figurave kryesore. I fundit që braktisi lëvizjen ishte kryetari i komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti.
A i sqaroi si përçarjet dhe dallimet brenda partisë e detyruan të merrte vendimin ekstrem, por dorëheqja është kritikuar gjërësisht nga anëtarët e tjerë brenda partisë. Përmes një deklarate, vetëvendosje thekson se ikja e Ahmetit është një zhgënjim i madh. Fatkeqësisht Shpendi ka zgjedhur që të mbajë anën e atyre personave që për mbi një vit e gjysmë punojnë brenda lëvizjes, kundër lëvizjes. Persona të cilët në valën më të madhe të angazhimit për fushate për balotazh e kalonin kohën në takime informale për prapaskena, duke u marrë me thashetheme përçarëse e duke pritur të kryeshin zgjedhjet për të dhënë dorëheqjen. Lëvizja e vetëvendosje po reflekton gjithnjë më shumë përçarje e mosmarrëveshje duke mos gjetur një gjuhë të përbashkët mes anëtarëve të saj. Pak vite më parë ata ishin një grup njerëzish që thonin se refuzonin të nënshtroheshin dhe që synonin arritjen dhe realizimin e vetëvendosjes për popullin e Kosovës. Por sot pushteti fituar në kryeqytet dhe fuqia e rritur në parlament duket se ka gryer edhe këtë forcë politike. Visari Meri është larguar ndërsa në krye u rikthye Albin Kurti. Ministri i Fushatit dërgon presidentit dosjen e tretë me informacione të detajuara mbi kufirin detar me Greqinë, Meta pritet t'jap autorizimin për negociatat. Monika Kryemati sqaron flirtin e fundit me PS në parlament për vettingun e policisë, lëse i mbetet në opozit, por do bashkëpunojnë për funksionimin e shtetit. PD mbledh sot kryesinë për t'i hapur rrugë procesit të zgjedhjeve në partitë e ndryshimeve në statut. Lulzim Basha pritet përballet edhe me kritikët e tij. Ushtria ndan ndihma në familje të bllokuara nga uji dhe evakuon personat me probleme shëndetësore në Shkodër, përmbytet edhe fusha e Torovicës në Lezhë. Tring siguron ekskluzivitetin e Champions League deri në vitin 2021, kompeticioni më i bukur i futbollit të klubeve në botë edhe për 3 sezonet e ardhshme. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit, si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.